Kryetari I grupit parlamentar demokrat Gazment Bardhi konfirmoi se pavarësisht levizjeve të prokurorisë, bashkëpunimi me liderin historik të partisë demokratike Sali Berishen do të vazhdojë. Në fund të mbledhjes së grupit parlamentar, Bardhi theksoi se vetmja mënyrë për të kthyer normalitetin në kuvend është plotësimi I kërkesave të opozitës. Asnjë çështje nuk mund të mbivendoset kësaj me gjithë dëshirën që ka Edi Rama për të mbivendosur her pas here çështje dhe për të fokusuar vëmendjen nga ajo që përbën vërtet problem. Bardhi akuzoi mazhurancën se po përdor çdo mjet për të hequr vëmendjen nga çështja më korruptive, sipas tij, ajo e inceneratorëve. Çdo çështje tjetër për të humbur fokusin pikërisht nga ky skandal, që është afera e shekullit në Shqipëri, nuk do ta shfokusoj punën e grupit ton parlamentar për të nxitur dhe po të shkuar deri në fund aferës së inceneratorëve. Herët apo vonë, me thashe theme apo gënjeshtra, Edi Rama dhe Rion Veliaj do të mbajnë përgjegjësi për abuzimet miliona euro me inceneratorin e Tiranës dhe dy inceneratorët e tjerë. E ndërsa demokratët ishin në mbledhje grupi, socialistët në këshillën e rregullores miratuan ndryshimet që dënojnë me përjashtim për 2 muaj çdo deputet që prish mbledhjet e kuvendit, një vendim që sipas Gazment Bardhit do të shoqërohet me përshkallëzimin e aksionit opozitar. Është e papranueshme në një vend antar të NATO-s dhe në një vend kandidat për antar në Bashkimin Evropian që një shumicë në mënyrë të njëanshme të ndërmarrë masa që praktikisht I heq mandatin përfaqësuesve të opozitës, përfaqësuesve të popullit opozitar. Të njëjtën mazhurancë pritet miratojnë parlament ndryshime në rregullore, ku ashpërsohen masa dënimit për deputetët, nga 10 ditë që është aktualisht në 60 ditë përjashtim nga mbledhjet e parlamentit. Në këtë seancë do të mungojnë 13 ligjvonës demokrat, duke nisur nga Sali Berisha te Gazment Bardhi e Flamurnoka, por deputetët e tjerë pritet të tentojnë bllokimin e punimeve të parlamentit. Megjithatë, në kushtet kur opozita s'ka asnjë mundësi për të ndaluar votimin e rregullores, goditja e saj në gjykatën kushtetuese duke se mbetjet e vetmja alternativë për Partinë Demokratike.